Tërmetet zgjasin pak në kohë, shpesh duke mos na dhënë mundësinë të manovrojmë, por specialistët ofrojnë një sër këshillash në mënyrë që dëmtimet të jenë sa më minimale. Linda Kalemi, shqiptarja e trajnuar në disa shoqata në Turqi, për Report TV thotë se si duhet vepruar në momentin kur nisin lëkundjet e para. Formula në të gjithë botën është me tre fjalë: përkulu, mbyllu dhe fiksohu, që do thotë mbahu. Do të mbash, mos shkosh nga goditjet, mos lëvizësh nga pika. Kjo të jetë një mundësi të madhe për shpëtuar, siç po shpëtojnë gjithë ta persona. Qëndrimi poshtë derës për Kalemi nuk është efikas, ndryshe nga objektet elektroshtëpiake apo mobiljet. Këshillohet për personat që janë në për familje, pra që janë brënda dhe mund të vazhë edhe natën kjo, qëllat janë pikat. Nuk është as trau derës, si të thonë rini poshtë derës. Si mund të rish poshtë derës, kur mbi kokë nuk ka as një mbrojtëse. Nuk është edhe poshtë derës që rrim neve, por është duhet të gjeni një diçka solide që mund të jetë gjë më mirë është frigoriferi, lavatriçja. Ose këmba e koltukut. Këmba e koltukut, krau i koltukut është më solid se sa qendra. Kalimi thotë se mbar Turqia, por edhe ekipet nga gjithë bota janë në këmbë për të nxjerrë sa më shumë të mbijetuar, por moti i ftohtë mbetet një disfavor i madh.